Pata kënaqësinë që sot të përfitoj nga mikpritje e Zotit Thaçi, i cili është një nga politikanët më me përvojë në Maqedoni, një nga njerëzit që ka bërë jashtëzakonisht shumë për çështjen dhe përfaqësimin e shqiptarëve në politikën e Maqedonisë, dhe besoj se ka përfituar një nga aktorët kryesorë i cili do të luajë një rol kyç edhe në këtë situatë të ndërlikuar që po kalon sot Maqedonia. Shqiptarët meritojnë përfaqësim, shqiptarët meritojnë një stat të ri të ndërtimit të lirisë tyre, meritojnë një stat të ri edhe të përmirësimit edhe të marrëveshjes së Ohrit, dhe unë besoj shumë dhe i shpreha kënaqësi Zotit Thaçi që tek ai ne shohim një partner, qoftë si parti politike e re, por edhe si tiran politike, por edhe si një tiran e cila është e interesuar që vazhdimisht çështja e shqiptarëve në Maqedoni të vijë drejt përmirësimit. Kam kënaqësinë që të them se marrëveshja jonë me Zotin Thaçi është një marrëveshje afatgjatë dhe bashkëpunimi me këtë ka përqenë gjithmonë i frytshëm dhe afatgjatë. Faleminderit. Me Zotin Gandini ne njihemi me kohë, kemi nisë tjetër, për mua jo vetëm kënaqësi, por ishte edhe ndërçje e takova. Është një njohës shumë i mirë, pa diskutimi çështjeve politike në Shqipëri, po një dhe diçka e re që duhet të them edhe i çështjeve politike në Maqedoni të Shqipërisë se kanë parasysh. Unë mendoj se në këtë situatë krizës që është Maqedonia, është e jashtëzakonshme pozitive interesimi i Shqipërisë, interesimi i partive politike të Shqipërisë dhe Shqipërisë zyrtare për çështjen shqiptare të Maqedonisë. Ashtu si tha edhe Zoti Gandini, unë do të vazhdoj me një politikë konstruktive në vijë të partneritetit plot për bashkimin e kombëtar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Unionin Evropian. Kam shumë shpresa që atë që PDSH-ja e kërkon, të ketë mirë kuptim edhe Shqipëria dhe bashkia ndërkombëtare që janë partnerët më të rëndësishëm për ne shqiptarët por edhe për Maqedoninë. Shumë bukur e tha, shumë drejt Zoti Gandini, nuk kam çka të shtoj, ne e pranojmë marrëveshjen. Mirë po, argumenti cilësor është se si duket kjo marrëveshje nuk po funksionon. Dhe ne kërkojmë që brenda kësaj marrëveshjes ato gjëra që nuk funksionojnë ti përmirësojmë dhe ti ringrisim, dhe më pastaj mendoj se Maqedonia do të shkojë shumë shpejt drejt rrugës NATO për një. Faleminderit, dhe unë dua të them që Zoti Thaçi është edhe një mik i veçantë dhe i posaçëm i Tiranës politike.